që thash, në pleshnit, dhe të më jam do me fëmije, me grua, sa në dhe jonë të ma kesh në ko. E në pleshni më do, në e takojnë fa nonës. Fashonë? Po, e fashonë, kërë e takojnë, para vizite, pire një vjollë, po, para në po, vjollë. A shka pa, pa, pa ti ha, ma mirë fa ketë edhe nona me dhe ketë. Po, vjollë, fa pse? Pa në mësu me të jaj, vjollë, fa, korë, fa, sa bako të shkërë, e, pa më su thamë që në shkollë, e ke që në shkollë, e ke për mu, e mu, a më thashtë nuk e kam nërman më këthim e herë. Nuk këthim? Ja. Për shëndetje? Në, që ka me thonë? Ma mirë shëndën, kanë së në gjënë kërkon. Veni, ta veni, të kajote, të kajote. I të veni, huj, i të kur nuk mohat. A që dhe. Ma mirë, me shalut të të rritë, më lakë mund. Me në shuveni në bedalë që nga. Thone që i bona 36 vetë. 36 vetë. Që thash, në pleshnit, dhëtë më jam do me fëmije, me grua. Jam do? Jam do, po. Së në dojtë? A e shumë të... Plok. Po, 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 gjatë në në vjetë. A të më thonë që edhe jetë a bashkërtorë është interes? Po, gjatë në, se në dhejonë të ma keshë në ko. E në pleshni më do. Në që si jetë kjo? Po, është më kam gjatë të nënë vjetë, fëmija, një unë i këpë, më i buri i konan vjetë. Qika i konan për nënë vjetë, ka hajnë djoli i këpë një unë i 15 për 16, i buri i konan vjetë. Se në makesh në kohë. Asë zotë me në këto, asë zotë me shku. Asë atë e nuk e se i smu, për smu edhe, i huji, ashtë i huji, për na edhe e banë zi për të ujtë. Asë nuk në këshirë, nuk në këshirë për njëtë. Një ku shkesh të mjeku, shkon më shëru të mjeku ati, a i mjeku ati jetë nuk shërë, nuk shërën se kështë shërën shqiptari. Se ka të më thënë kujtjesin që shqiptari? Ha, ja, tërë të me shmuje, me e kam e shmuje në shëqere, të tërë të unë në gjokët nëllë, e e kom post këtë përstatën që thyrë në rokin, e që atë. A më në të konë me gruën, sa vjetë ke i martë? Sa vjetë martesi? Ku, sa vjetë? Po, martesi, po, atë me gruën që e ndaj. A te? Po. A, se e kom bon, 30 e ko, pinavetës. Pinavetës? Po, pinavetës, atje. Në është këmë orë 17 vjetë hisë që s'këmë posë letra. Në zërës këmë nejtë, pa letra. Të në liqë që e vojza, e rrë e morë, e më vanë policia të jetë, e huja. Me vanë një farën, për me orë në zërë letra të në dhe. Pa, këmë lejtë në zërës, qërështë, në vend të ujë. A për në të regonë, a ke shqiptare, gruja jote që e pasë? Jo, jo, nuk ka qeke. A huja, qekje? A qekje, ja, ja, qekje. A dhe të mbjeni betoj i kemi? Pa, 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 mbjemrin, mbjeni kanë temin gruja, se si mi konë të marzumë. A se një konë? Dhe më thonë, kur orë s'keni pas me gruja? Ja, s'kemi pas kur orë, heq. Dhe këto vite? Në zezë. Zezë? Në zezë kemi. Se ajo lidi në zezë kështu? Ajo martesë, që është në zezë? Shka dhe bon, s'kisha, s'kisha certifikat një dhe s'kisha kur zhonë. Na që të kemi dhe, me dhurë zhe, pa hajtë. E kemi zhonë venin, që kemi gjithë. Kemi punu pak në zezë, pak në borë, pak që është me me gjallë. Se që kje... A më të konë, sa është të vështirë, mas shumë vjetë që ki bashkëtu me gruntone edhe mundajtë. A patë në arsye që mundajtë? Valla, e shtirë bëllë. A kena i arsye që ka, që ka ndodhi? Po shpëdi, shpëdi që ka me thonë, hesh, është shtirë. E të shtira. Nuk parë që të dhashë kua në punit, që është kua në punit, që se traj mu i komarë. Kua në punit, me jam vetë si, ja Shqiprasi për që i huji, i ka dhënë grusë për parësi. Grusë? Po, i ka dhënë për parësi, a se se, kjo është njeri huji. E në parleo, si mi rajas ko, kur zhënë hëshë, ku dhënë më gjithë, thash akonë, në i shenë, në i shenë, gjithë i pasu ku me thë nuk dhenën, dhe me posë dhe shka. Ako nuk ko, po e ke bon, anë e ke bon, a e ke posti. Jo se ku më po, thërë, më po, që kam shkaj. Që është ka bëjë, pa fëmija, pa se nuk jenë punë, pa gruja për nënë, pa fëmija i takojnë, pa nënës. Fashonë? Po, e fashonë, kërë e takojnë? Kërë e takojnë? Në mund kërkonë hëllë. Pa shi ku e pëshër më fëmija, këtë dhe të në hesa për në Kosovë. Ti e lëshove mo? Po, pa për në shkru, pa sa dhush në shkru, në shkru, dhe hesa. Po kështu para se mund të, a patë konflikte me grunë të? Konflikte, a këni pas? Kom posë, bo, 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 kom posë. Për qëka? Për qështë, i hujë. Ata nuk i zëjtë hujë, që të sërës të sëri vetë në Birovë, këmë lejtë. Në Birovë. Shumë ka në punë, për shka se jam i hujë.
Domethënë ti s'kan bë, s'kan të respektu që i huaj. Po zesh që më shku rregull është 20 muaj, 23 muaj më lë emrin bëra. Nuk është se nuk ta paguajnë sigurimin. Se birovi më ka pagu sigurimin, nga se pa. A më kështë e ka pagu Evropa, sigur, sa për qeki, kur për lek. E po për maj lek, e po për maj asit maj dëp në ko, për qek. I pa më në televizor, qeki esë me me pëllë, pa fije probleme hisë. Nuk janë asë, nuk janë popull që dashëm, me dashë të vetin, asë të vetin, fëmijën e vetë, si ti bënë të të më dhëtë e gjumë në rrugë. Nëse në gjumë është. Unë e fëmijën tamë, jetë të të më dhëtë, para di dite, pjerë një djollë, po, para di po, djollë, fa. A e mirë që i taj, pas më dhëtë, pas la fashë. A shka pa, pa, pa ti ha, ma mirë fa ketë edhe nona me dhe ke ketë. Djollë? Po, djollë, fa, pse? Fa në mësu me të jaj, vullë, fa, korën, fa, sa bako të shkërë, e, fa mësu, fa me qënë shkullë, e ke qënë shkullë, e ke për mu, e, mu, ata, kemi dhe me ble bashkë, kemi bërë nga përve shërbima që dhe imi shësit fa me tje. Nona fa në punë, fa në tjetë në gjeshkën punë, jenë pas në gjeshkën punë, fa në tjetë në të mbrëm e venë, fa vetë në shpi. E vetë, keshë, unë e keshë. Unë e fashë nuk e kam nërman më këthin e herë. Nuk si? Ja. Dhe me thonë, jeni do, ligjërish me to, me në të këllë. Ja, në herë për në herë, jo. Zumë më këthin. Që shë ke bëjnë jetën, kështu, pa e pas, ndështë jetë është që duhet me pas një person jetë jetës. Po jo, s'kam valla. Po një grut dyta ke menu. Po, në herë, halë është është do, ta këshë dhe shumë, shka për më hëtë më vënë. A ka gjosa më këthy, në ashti? Më borës për ati, së rashtë e kamonë me advokat. Në i femën advokate, e ajo ka më firë vetë ajo, më firë. Ku ta si tha unë të lemrej, se e kom du me më padien, që ma kanë më padresien. Do, ti kështë ru padi? Po, e kom shru padien, se kja është këtë padresi. Padresi që të ka bo? Po, këtë padresi, hishë. Këtë padresi. Në të me posë argumente. Unë e shumë me kërë që thashtë, e, ti pe e ka, ti ti po dënej, që shë është? Ka së në dënër se mu, ku se s'ki nuk i përshka. Dhe më thonë, argumente s'ka posë përshka? Shko, kërë kërë, asë gjithë. A zhiqi, a i kështë në zhiqi, unë e se këmë dhenu, a e ka thonë fa që masë të me punë, nuk ka punë, të nëzionin si takon kështë, se dhëtë me posë 50 shtartë me punu, për zhja si pleqve. E fa që mi kërë është e Evropës. Ja, fa në esta, fa në që ki fa kënë me ligjën është. Fa që ki në ligjën është, po mirë, shaka me bo, po. A ki nëj mesaj për me ajdurtu Dhe jo, më s'kam. Apo në këshil, me thosh, që a kime shtu? Ha? Për fund, që a kime shtu? Për fund? Për fund, për fund, a kime shtu në i cilat? Po, në, s'kam shumë e shku, jam plok, mo. Jam plok. Kësha punë, unë më shku, se kam rëdhe në zishë të një qenera. Që a se e marrë, s'ka va, njëherë për njëherë, që shtu? Njëherë për njëherë vetëm e ati? Po, njëherë për njëherë e më vetë. E ta këshirëmi. Ta këshirëmi së të osa që përstilën. Halo, të më thënë? Marë ma këqi, a ja këthena atëja, se përmëjmër, atë fëmijan, ma ma që këthena atë, ma ma këthena, nuk besejt. Për hatër fëmijve, a i që këthena? Në, se nënë përshen, nuk këthena. A i që këthena për hatër fëmijve? Për, në, se nënë përshen, ka këmë me dhesë për mësë më këthej. E kja vesh një përshen. Një përshen? Po, e qëta që këmë bërë jetat që mi kanë lip, që këtë për plënzi, dhe e kam e qumë në sija në Prishtin. Veç jam të pritat kartën e bankës. Që nëse sëtë dhe së nësa e venë, e va shkojnë në herët. E të një shka më, ta këshirë më shka. Përshëndet shumë? Përshëndet. E va në ashtë. Përshëndet.